Me masa parandaluse për mos përhapjen e koronavirusit, punojësit e shërbimit shëndetësor në Shkodër, por edhe një numër qytetarësh, u përfshin sot në fushatën ndërgjegjësuese për parandalimin e hershëm të kancerit të gjirit, fushatë kjo kombëtare që zhvillohet gjatë gjithë muajit tetor. Mjekja Lindita Agjia, e cila drejton shërbimin parësor, thosë se ndryshe nga vitet e tjera, këtë vit vërehet një paksim i ndjeshëm i numrit të grave dhe vajzave që paraqiten pranë qendrave shëndetësore për të bërë mamografinë, kjo për shkak të frikës nga infektimi me COVID-19. Kemi vënë një gjë, ndoshta nisur dhe nga situata COVID që po kalojmë, që numri i atyre grave vajzave që janë drejtuar këtë vit drejt poliklinikës për me bërë mamografinë është shumë herë më i ulët se sa ai që ka qenë vjet. Ndërsa vjet kemi patur 820 raste ose nëna dhe vajza të drejtuara rreth poliklinikës dhe spitalit, këtë vit shifra është shumë më e ulët, është gati 110 gra. Kjo ndoshta për arsyeën e trembjes që ka nga infeksioni COVID. Gjatë paraditës së sotme, mjek, infermier dhe punonjës të tjerë të shërbimit shëndetësor hapen në qendër të qytetit një tent me informacione për kancerin e gjirit dhe mënyrat e mbrojtjes prej tij, si dhe informuan qytetarët mbi rrezikshmërinë e lartë të kësaj sëmundje që ka gjetur përhapje të gjerë edhe në Shqipëri. Na dalim hapim informacionin për gratë cilat gjatë muajit tetor, që është tetori i roz, është falas vizita pa rekomandimin e mjekut. Edhe gjatë vitit me rekomendimin është falas, por nga që muaj tetor është muaj ndërkombëtar për kancerin e gjirit, gratë janë ndërgjegjësuar edhe shkojnë. Shkojnë e bajnë vizita. Nuk i kanë më ata vështërsi që kanë pas përpara, jo turpin, jo, janë të interesuar shumë për shëndetin e tyre. Ne bëjmë promocionin për kancerin e gjirit edhe ndërgjegjësojmë gratë që të shkojnë se janë faktor risk për kancerin e gjirit edhe i rekomandojmë që të shkojnë te poliklinika, është muaj i falas, muaj i roz. Edhe faktorët kryesor dihet që janë se mund të janë edhe gjenetik, edhe kanceri i gjirit është janë të rrezikshëm më tepër moshat 40 e sipër. Mjekja Agjia thotë se kanceri i gjirit është po aq i rrezikshëm sa dhe infektimi me COVID-19. Pandemia COVID-19 apelon ajo nuk duhet i ndaloj gratë dhe vajzat për të paraqitur pra institucioneve shëndetësore për të bërë mamografinë si një mundësi për diagnostikimin e hershëm të kancerit të gjirit. Normalisht ne duhet të marrim ato masat tona mbrojtëse dhe vetë nënat dhe vajzat duke drejtuar në poliklinik mjafton që për 30 minuta të marrin ato masat mbrojtëse, maskën, ndorezat, dezinfektimin e duarve, të bëjnë mamografinë dhe pastaj të shkputen nga ai ambient, nuk kanë pse të kenë frikë domethënë. Por kanceri i gjirit është po aq i rëndësishëm sa edhe infeksioni COVID, kështu që në balans, kujdesi duhet të jetë për të dyja njësoj domethënë. Në Shqipëri çdo vit rreth 700 raste të reja diagnostikohen me kancer të gjirit, tregues ky që dëshmon për rrezikshmërinë e lartë që paraqet kjo sëmundje te gratë dhe vajzat. Ndaj edhe Shqipëria është përfshirë në fushatën botërore të tetorit roz, muaj të ndërgjegjësimit për zbulimin e hershëm të kancerit të gjirit. Për zërin e Amerikës nga Shkodra, Pëllumsulo.